But don't say if it's enough, we think about it. And then come on my back. Ja, was soll man sich sehen, wenn man sich sehen mit Trottenieten? Trottenieten der Tor, die man nicht ertreten. We hadden er 10 met de rijen gezien. De 10 iconiek. Alle lezen wat. Da wo sie zu täten. Wenn wir dann bei der Sendung der Timiri, zu der vierte Artia, da, Seelentag. Sekundit mein Ziel, da. Alle Wiese haben wir Prishtin. Koalieren und Prishtin. Ik heb een administratie van de CIS. Deze samen aan de pastor met nu kan bij mij naar te zijn. Dat per jaar. De hertje pak naar de administratie. Deze deur. Pak de visie. De man dat ik hier in het park doe. Dan ook tot park in ministries. Je brengt me tot edit, nu kan je dat niet. En dan dat je present aan mijn flanorat. Flanorat, hè. Dat was dan de roe geheim en appel Prishtintje. Dan was dat pak naar park. Dus dan de visie.
dhe ikjemi njëri tale rruga pra në qytet, të me thëmë të shqita gjelbrimi qytetit, kjo borri është I ministris. Drejtësis. A dhe ndër vizit? Parku, gjelbrimi qytetit, Drenë në filet. Drenë në stilë jam I lulleve, da dhej. Pak në për lulle eci. Dhe shkojmë dhe të Ismail Qemal në Vlorë, dhe më ofte ngritur statuja të asikistën edhe në borin dhe qitë mistris. Dhe më të asfati jam, është djeli, dhe më të shqirë lullë kemi ala. Ta se këtoj, ta I pa përkjet. E nënë. Dhe me thënë e armja e gjithbrimit qytetit, apo? Ta sjena pak me kamerë rrotët rrotët. Pra le vizje në qenë në Prishtinës. Njëri të dhera këtu, dhe përdojnë. Urna? Arne, të fundona. Urna? Për veti. Për kanon. Urna. Pas nga nga dalë në gjëzbime, gjesët e gjesës. E pak, gjesët e shumit tas kur kreni. Iki, iki se më shtyra që më shtapën.
Me thënë, ta se dhe të reklama, nëse nuk kemi pak, ta le zedhe vetë, do sepse kemi haruar që ne I përkasim njëri tjetër. Të mund të shnojmi të reklama pak, e të reklama dhe le zedhe pak, nëse nuk kemi pak. Do sepse kemi haruar që ne përkasim njëri tjetër, e kjetë Lëvizje pak me kamerë edhe mbyllë. Për parkun. Dhe të në shkoj që kam qenë shumë fotografi në përmë të asomi se qka ka ndryshova si vjetë. Tonë këtu ka qenë lindja Kosovës, apre lindja në shtetit ri. Afron pak. Afron pak. Pak kjo është lindja shtetit të ri, tu kam bërë shumë fotografi. Kjo ndryshon me stadione, çdo vjet I ndryshon gjyra. Të mandë të sjena. Bad didn't miss all that. O njerë kemi 31 vjetor, 2023, Prishtin. Sa është bëjë lëvizje në përfakën pak, hecë. Ti shome di shka lullu të treja. Të nëm. Qa, të afrona pak më afrë. Ti shome pak më afrë lullu. Të nëm. Ta shok të e bëja një fotografi. Afrona më afrë, më jam mërë fokusin. Të nëm nuk penale fotografi, incizimin. Vazhdojmë. Fata. Si shjetë shumë për e pasët dhe mbajtë tapa. Pak ma shpetë. Teatri Kombëtar I Kosovës. Të kemi teatrin, pa. Da është reklamat. A tje ma lakë kemi stadion, pa. Pak e bëjnë një foto këto.
Pra dhe syrim nuk hi kësa skulptura pikture. Të pikturua për pikturve, një mur. Po në që? Piktura. Dhe me thënë, kim të asit, asë nuk pëllet zaj. Kja shumë pa me frimzu se tash kemi të reflektimi që qenë të pasqyrat, të gjamat. E gjamat e qesë edhe vjetin. Dhe me thënë, se dhja dhe të kam kosët, në sjetë, dhe pa këto miniri, pa rumi, pa krem, do të ri, fillojnë pak me qesh me mu. Onë ta shë shumë i Prishtinën, apo? O shumë një pa me frimzusë, ja. Nga dalë shkoj. Ta. E sa mirë, të më të bëjmë o disa fotografi, ta bëjmë një foto për vjeti. Dhe tri janë të lujtë dhe, një në zënët. Dhe një foto për veti. Vazhdojmë, vazhdojmë. Kjo është një... Kjo është fantazia e parë që i kam hasë të të bëjnë një qizime. Orna? Hello, hello. Pa shep, shep, nuk di anglisht. Nuk di anglisht, vetëm shep. Jo, më që fa, s'ku ma më gjithu juve. Nuk ma, juve s'jam të gjithu, ja. Dhe me thonë që se shumë i këtë po me tepër, tepër, ti që shpjegot, kjo mund të bëjnë e fotot vjetit, që vjetin. Të fëmija fa ka pëllu me pas frikën, ta nuk jam, pa. Kjo është një nga incizimet e para që, fa. Ta faqë, nuk po të kuptoj, nuk po të kuptoj, s'vi angdesh, ja. Këta fëmija ri, po po foli me mu angdesh, me shtë me basi, na me ojtën. Pa, jo, jo, s'po të kuptoj. I said very good, shumë bukur, po, ta. Qeta, se shumë i këta, pa. Ta shumë i, Prishtina prej syrit minirit. A shumë në gjelosja, tyrat, piktura. Të në vazhdojmë. Ikim ma shpejt. Tone vizë e fotografoj. Tone ja... Piktur në Të otri, pëhetin të pijat kuqa. Se pëhetin apë të pijat kuq. Pak për pame që shqyët. Në dhita. Të me thonë tash të akqyri këtë fa ka reklamat. Shfaqët që bëm. Të me thonë të otri komtar i Kosovës. Thonë, jemi këtët e të otri komtar. Thonë, njëk të veni këtu, jemi tash me të rëdënitin. Kam një kujtim të fotografisë të ime të hesme, dhe me thonë 2003 ku kam fotografo të 3. Dhe me thonë viki.
dita tashe me trotë nishin organizata dita punëtoria e grave na tregon të akoshom dhe unë heci me kamerë që kam bletën dhe thonë jeni të prapë të të vendi unë heci kamerën shumë ga dalë që apë mbi qenë këtë qimili to do shka shumë ga dalë. Këto vinë prej Prishtina pëtë, do në ketë grave të Kosovës. Vardojnë dhe këto. Sopra. Mafër ngjyrat janë originale. Renditja, të asim e këto. Shumë karakteristika straqet në dhemës, ta si shpishonim, te për pa përshkurt me qëfar ideja. Eta shumë interesant vinë të mineralë të. Gjebi. Çeviri ve Altyazı M.K.
Ta. Diciamo che una scheda vuoti a te, vai a fare il nuovo partito. Le dita che il tacchino ah c'è con vai se è mio c'è che
Geldi diyet çizim.